哈？嗯。啊？我说，嗯。啥子？嗯。我是果子佬。也不会，也不会。嗯。也不会，我是果子。这就是不能。Përshëndetje tonëve, mirë se ardhët edhe në një video. Ka herë nuk e na po vloga, kështu që sot këmu konë një vlog nështa ndashta interesant, se jom ka shkojnë Prishtin edhe ga fjonis pi Prizrenit në Prishtin. Kena me kry do punë edhe normal kena me shku me vizitu do dukojt ku shesin kompjutera, se jom interesu me bleni kompjuter bish, du me thonë diqka abnormale, të fort, që s'kom nevoj më me investu 5 vjet, nese merna me YouTube edhe 5 vjet s'kom nevoj mu me investu këtë kompjuterin tem që e kom shpi normal e alojmë Hamzës këtë sendër i mor që i djali që po api vogë e kërejt sendër kam i merë së ka du malon asë të një send kështu që nuk kom qef fort me nxiru rrugës deri sojmë të gra se mund të më konë farë polici me më denu edhe mas pak të është puna që asaj për puna se habitna edhe mund të më koqit dikush për para edhe lërë kohët me po farë ndeshje kështu që ju kësha propozuive tonëve që jeni që grani kërë mos grani me telefon se ju habit edhe unë për veti veç e ka pa mi shvizu qëto 2-3 minuta këto se pesho rruga e drejtë është dhe e kom një kamion për para kështu që më të igra në bastina edhe e shvizova rastin me nëzirë qëto 2-3 minuta me fol pak mi uve me bo si kur një intro dvogel kështu mu prezentu me po aqa kena me bo edhe shpresoj se me gafin kena me tesh edhe rrugës të fonsa edhe kena mi njëru edhe kur më brim Prishtin normal edhe sot ku më konë shumë dita e mirë e nesër kismet ndështë të shkoj me Hamzën migrati, asë i formula dvoglja edhe që a i vlogu më konë interesant du më këthuj normal ma shumë me vloga Fortnite jo kam i dhënën nervat s'ko më nerva për Fortnite atë jo e kësha shlyk krejt këmë thonë 100 herë edhe jo veç për Fortnite fakt s'ko më nerva asë për një loj tjetër mu veç për vloga këmë qef me bu po këmë mundu ma shumë me bu vloga bile diqka me Hamzën far challenge ose diqka edhe shujem pas pak me gafin une kur jom njës këtu vlogin e kom njës a disa une e kom njës vlogin e, vësaj, përnime që shtu jena mitë disë Prishtine ju bëjt fale atyn me kretë që ju ndalë më kanë full s'pe u djeme i përshëndesim e tash gafi është undë tepër tepër o undë duhun kërtosta e kumru të shoki jem kjo shoki është i 5 po e ka qerë këtu në Prishtin ma kartire ta a mund është me spjeku ka është në bi biblioteka e rruga në biblioteka përbohë bibliotekës në basë në me tonë përbohë bibliotekës më saroni përbohë këtë ju qenë në Prishtinës adë hani qëtu në basë dyave në kini opet këtu gafit bohë mirë shio të ra fulle që është va shio kjeri gafit më boja një men këto kjeri jem shko marrë të jafa me ongër se në anis për rrug ju nëse eshin ju jana nëse eshin i këtë reklam bënë një sponsor se shumë të mirë që kjuj a do me vlutërua? A do me vlutërua baca? A e latin një afa? Ola, mura a një më se brek të temen ekstra kena kalu në Prishtin veç shiu në ka qkap shiu kena pas qef edhe ka sheshi pak mu sil në taku në e kom po spotën fatë se shi non stop shi Bile u duft mi blet 2 qadra, valla Njën kërë Edhe unë e këm kërës Në kërë i këna qadra Tash ja këm hut një babit Tash ja këm blet, tash ja i knashe Ja u vazojsh Po, këm pas nevoj për që të shëqera
A din se që tret bukë se pi kuruna, e din të jatë? A sune se pi vëtë në gjumi, këm kopë. Qa gjumi? Skitet, po. Sa? Shumë bak. Sa? Nja 2 ora komplet, e. Ja, më zbaj kare. Në 4 komplet? 4? Unë e 9 komplet. Ja, më zbaj kare. 9 më në gjesë deri në 12. 4 komplet, 11 më qumë. Në dyrë të kjerit? Paramendoj ju kanë mshelë dyrë të kjerit, e për fat gjepe e kishelë. Hinë nga fi, hinë raso që ashtu. Hajt edhe qëta, qëre. Edhe këta mund është me ullë. Bravo. Ndreshe tash. A, qa ki pështu. Hajt se e kësha ditë edhe une me ta qelë derën. Da kësha qelë une, hajt një vjetër e mbatë. A që kjo e jotja. Që ku e ka fry atje. Që ku e ka fry. Kertu met që tu, kur më si bo që shu? Ej, a di që ka problemi, do është me shku të mjeshtri me ta hek që ta, se une kur e kom qilëcin, veç me pas më bravë qilëcin nuk më shele dera. Ja. Qëre qa, pi një derës tjetër dera të i. Tu, bëjta hek i qëta. Mere qëta për lokë që e më prizrenë. Kuuu, qa heke. Që ta mshel e njëri? Tak zara vetë për këtë bejit me. Ratski, hate, shtim, lemrovë. Hate, tumë. Që një gafi, qëta që ka marrë patentit të i gro si kur i trend? Soki para me e po aja tje. O, gafi o lokum. Jep i gazë sa ma shumë. Qa? Ej, nuk di sa, si që shtash pak pare. Full kolon. Ton kjo gush, zdi që o ka bot, këtu mërë borë. Qërë gafi të koqit. Gafure! Graj ka dole, se ti taze e zemër, po ngullesh. Ti ta shiki 12 mund është mullë edhe për para, e li? Pa i pullin prafë. Ha? Pullin prafë, me sa vjetë është mullë për para? Me 12. Po be? Be. Ok. Qe së erdha mpej direkt, taman të dasht me hinë në shpi, ma bënen shkomere Hamzen, Hamza është të pritë. Dhe une, mos me pritë Hamza, se e koftoft, minus 30. A s'ki lujtë vërtë me thërë? Po. Edhe? A s'tam veshë s'ku mbitë vej. Nuk di që ka ndollë që 2-3 dit nuk munde me i, une kjo mire ko, a s'top dhe që s'munde me i, zdi që ko, po provoj me lujtë 2-3 zërë, e më nervos di qka, zdi që kom, edhe s'muj mu koncentru heqë. O... Që ko kesh? A ke e bukur? Po. Për badiova mu nuk më ka në rrë flokët. Po, adin sot forja lërte me një shok edhe në mytë një oni kur e pasha e 18 kilo sa i... Jo, ma. Po, dikush din me lujtë. A ke shoki në Xbox, a ke? Në Xbox? Po, në që përti e ka marrë... Atë pjesën për testaturë. Po, dhe? Oshtë në PlayStation 4 që e ka mundësin në USB veç ashtin testaturën edhe mausin edhe të punën. E Xbox nuk e ka atë mundësi, nashta Xbox X a i ma i riu, që është Xbox One X, që është ma i ri, nashta e ka mundësi. Amo është edhe një pjesë, bënd diku deri 80 euro, ku mundeni me ble, me kyq, e shtini këta mausin edhe testaturën edhe i hani këta që jënë të lujtë. Po ki nashta ka lujtë me një shok, e kam vërë shok vetëke, nashta e hanë mytë këta, po unë jam i ta shokin, ki merë dhe në më gjithë të të. Edhe nashta kësine. A u hakmer kë shpejt? Po jo që hakmer, po nashta kalli që i shohi në Xbox e kënë këmë bitet, në në tash. A të nashajt biciklën? Streshti në nashajt biciklën, që tash e kësha ble me biciklë e me krejt ato që shështë ati me dita jo. Me njera e blej, fap, komplet, e okupoj.
shihem në shpe se këto në kohën që këtë vlog më shkoj në kere. Pikerit në kere, pikerit në kere, pikerit në kere. Hajde shihem.